Ta kemi edhe nga burime brenda letrës së verit, që tonë nuk pëmundemi për ndryshë jemi të interesuar. Çështje tjetër që ndërlidhet me veriun, kryesisht, është kjo e targave me 31 të këti muaj s'ka dënë. A fati që të gjitha veturat të pajisen me targa RKS, a ka plan B për këtë punë? Ka plan B. Ne do dënëm që të mos ketë plan B, mos ketë devoj për plan B. Ajo që kemi bërë ne me targat është një vendim legjitim. Këtë ka potencuar edhe Bashkimi Evropian, për po edhe vendet e Kvintit, që Kosova ka plotësisht të drejtë në vendosjen e këtyre rregullave, që kjo është në harmoni me obligimet e marra në proceset e mëparme në dialog, që është shumë problem që s'është zbatuar atëherë kur është marrë, pra dhe edhe është trashëguar problemi edhe është trashë problemi, se sikurse të ishin respektuar me kohë, nuk do kishte pas fare rezistencë. Dhe po ashtu, Bashkimi Evropian edhe vendet e Kvintit besojnë që mos ka dishmëria që është vërejt të disa qytetarë përmej konvertu tabelat e tyre ilegale në ato legale, ma shumë i faturohet kampanjës së fuqishme të dezinformimit të cilët si janë nënshtru qytetarët nga ona e Beogradit, për edhe masave të friksimit edhe shantazhimit që kanë nga strukturat kriminele të mbështetura financiarisht nga Beogradi. Ju e dini që ka pas vetura të djegura për me dërgu sinjale që kjo mund të ndodhë në qovë se i respektoni vendimit e qeverisë Kosovës. Por më duhet të them që të këtema targave, vendimi për targat është rasti i parë ku Serbia i kërcenon qytetarët e vetë. Qytetarët për cilët, kërta qytetarëve qytetarët të nacionalitetit sërbë, të cilët e pretendon se u apërfason interesat. Dhe me thonë, Serbia ka brengë që qytetarët nuk i ka në kontrol, andaj ka nevoj të adërgoj radioqeqet e veselin e veqet për me i kërcenu edhe shantazhu për me i mbajt në kontrol. Edhe me ndaj që është një sinjal bukëri mirë kjo. është sinjal, është diçka shumë e keqe për qytetarët, por është sinjal i mirë që pëhumbet nga daj kontroli i Serbisë për me strukturave paralele të qytetarët e Kosovës. Edhe nëse nuk ka para skadimit të këtyne afateve marveshje, a duhet pra... Nuk do të me posë të marveshje. Nuk do të me posë marveshje. Nuk do të me posë vullnet për mi zbatu e qartë, kur përfolja ma marveshje besoj që e kuptut. Jemi lodhë ma me marveshje. Edhe Balkoni shënej. A duhet me ndërhy prap nivelli politik, apo kjo veç ka dollë prej ati nivelli? Tash, për neve shumë e rëndësi me dërgu sinjalin të qytetarët e komunitetit sërbë, që kjo mos nuk është të drejtuar kundër tyre. Kjo mos në fakt